Mirë, do të flasim për një ngjarje të rëndë që ka tronditur kryeqytetin në mbrëmjen e dieshme. Një 27 vjeçar humbi jetën pasi u godit me armë zjarri në rrugën 5 Maj. Viktima është Mehmet Qema, i cili si pasojë e plagëve të marra humbi jetën në spital. Vetëm disa orë pas ekzekutimit, uniformat blu bëjnë me dije se Mehmet Qema dyshohet se u qellua nga shoku i tij, Marius Dema, 28 vjeç, i cili është në kërkim nga policia. Ngjarja ndodhi rreth orës 23:15 minuta, ku 27 vjeçari ishte i shoqëruar edhe nga miqtë tjerë, mes të cilve edhe autori i dyshuar. Në kërkim nga policia, veç autorit të krimit janë edhe 5 persona për vepra penale, moskallëzim krimi dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Ndërkohë autori do të përballet me akuzat vrasje me dashje dhe armbajtje pa leje, ndërsa po punohet për zbardhjen e plot të rrethanave që çuan në këtë ngjarje të rëndë.